Ndërsa pushtimi rusi i Ukrajines dominon në dhomën e ullë të parlamentit rus, Duma ka votuar për rritjen e shpenzimeve ushtarake me 68%. Budjeti do të rritet në rreth 109 miliarde euro, duke përbër 6% të GDP-s. Moska ka shpenzuar vlerën e disa 10 miliarda eurove për municione, raketa, tanke dhe dronë në luftën në Ukrajinë, ku nuk po arrinë suksesin e pritur. Gjithashtu, Kremlini po lufton të rimbush stoqet armatimeve nga fabrikët e ti të municioneve. Ekonomia ruse është dëmtuar nga sankcionet e përëndimit, por sërish vazhdon të fitoj të ardhurat të mëdha nga nafta dhe gazi.